قد خصك الرحمن بالفضل والتجاه والروح والريحان يا حامل القرآن. قد خصك الرحمن بالفضل والتجاه والروح والريحان بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتمتشل خصك الرحمن بالفضل والتجاه والروح والريحان يا حامل القرآن. قد خصك الرحمن بالفضل والتجاه والروح والريحان بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات تزهو بك السماوات وتمتشل والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أفندري الله ذو الجلال إتلي نايكابون أصيبت سانت مچين مسافر تفلوتون أرهانت مراستن ديالت فوغل أبو بكرت إن شاء الله بونهن سيباسيمنت ku njëherit ne emën të krejt mësafirëve këtu shka në prezent, e pastaj ne emën të vloton Adem Ramadanit, Hafiz Gjemalit, hoqës tonë të ndëruar, Irfan Saliut edhe hoqëlarve tjerë keq ka në këtu, shfrizoj rastin që agës avdush mja bo për hajrë këtë gzim familjar, po ashtu edhe haqjës tonë, haqjës kënderit mja bo për hajrë, këtë nip, duke lutë Allahun du gjilal që mu bon i hajrit dhe mu bon halau ma i mirë se Orhoni, edhe një 10 herë, edhe 15 herë ma, edhe një 20 herë, edhe 35 herë, edhe një 100 herë ma shumë, këto. Shpiu prishë të qefi hiqë Orhoni, të këto. Pse se me dy njerëzi nuk të prishë të qefi kur, kur e vladi bëhët maj mirë se ti nuk të prishë të qefi, po edhe Talebja kur bëhët maj mirë se Hoxha, ati në Hoxhës vetë veshke e ndrejshë të qefi, që Talebja është bëhë maj mirë. Kemi rastin pra sante inshallah me ndëgju këtu muhabetet lojlëshme se kemi hoxhëllar boll. E nëse ketë nuk i qesna, inshallah da një kush në i ban halal. Po kryesorja kina Haji Hulusin këtu, e onë të Haji Hulus jam hoxha numër 2. Se hoxha numër 1 ashtë Molla Zikirjaj, i dyti jam une, e masanejna Irfania ka funja gje. A Jesufi ashtë mirë, ashtë ngatë.
E që Jusufi ditë për ditë veç bando, thot i shala dek që ke më laferiti da një ditë, me gjithë më la zikriajnë, me hinki në rëndë para ma, e këna njetë me eltu gati në shala. Ndërsa ajo shka pëdu mja të regu juve krejtve, se mashallah për ju shokë kalabalë kësot, Hazreti Sulejmoni e kishë pasën një qëfarë zogi, a shpenda, huta, shpedi që shmi thonë, shka e ka pasë me ti më la bekirtë? Atë hudhudin, që ishme përkëthi shqip, pubëz, apëtën. Disa e këshin përkëthi, pubëz, shumë pak. Ha? Hud, asokol, mi thonë. Edhe ki, një ditë për ditëve ju më tekët, si që ti në orhanit tonë, thot, dhe veç du me thiru shtrinë tonë, se du me avshtru një drekë. Thot, o ti, hud, apëtën, ne i bëse i vogël jeti, komunësh, apëtën, ketëve u shtrijes teme me dhonë buka, apëtën, jo, jo, veç du, po, o këry, s'ka problem. Po ku kena me bon takimin, su kërna sot që kena bon takimin të eki restoran Karla Brija i Miri, a e kish bon takimin me dalë për rëth detit. Edin, se plazha e madhe shumë, e ze u shtri në bolati. Edhe shka u bon, kish kua i hudhudi, e kish zonë një qëfar akrepi, e kure zena të akrepin, e qënë ati të detit, thot, anit e po mishin, po. Thot, kujna i bjen lukë dhe një mish mirë, ama mos ju raft në lugë mishi, sup ka bol, saj deti me krepa, pojtan, sup ka bol. Edhe juve, mos ju raft në për lugë sante da një mish, mua bet ka bol, inshallah, bin illa. Orhan, a ke prajbe da një kurbana, ja? Ha? Vesh, ju lutë në ju shkaj një kadera, gje rëtlonja një veni, se let e ka me ik, ka pojtan, a kështu, që të ne ka anë atë qeter që helbet edhe me bo me ikën, ha? Se leni me ika. Mosu të orhanë, se ti sënet nuk të bojna. Para se me ardi u ketë këto, unë gucë ke parzi, thash, hajtë se të kalzojnë, së ta marë mikrofonin. Pa u boni që në veta nuk kalzojnë. Henez kam e kalzu mua beta në për ta. Vesh njerët në gojna kuran, po masenena, Henez, që e kam do mua beta, qera vesh me x ka, e kina bon sante, këto me nejtë. Atere pra kemi nderin me ndëgjue hafizin ton të ndëruar, Hafiz Gjemalin, shampionin, e muslimanve të Ballkanit, po edhe të Evropës, po edhe dunjojës, pasi që si vjetë ka morë pjesë në garat leximit Koranit në Iran. E normal që Iran litë janë pak hilegjia, po të një kanë bo pak me hile, po nuk kam rëndësi. Se e kanë bo me hile, është për rëndësi dhe thot me prezentu në ato gara, e në ato gara dhe thot e ka zonën vendin e tretë. Se mos u paskone e hilja, shka e kanë dhe thot ato shtetet e mdoja, si ku shka e në Egjiptje dhe Irani, me sigurit dhe thot hafizioni ishte kon në renin e parë, për inshallah Allahu dhu gjilal e run, edhe inshallah e kina për shumë vite në për mihrabat tona, edhe në për gjamia tona, edhe në për mezhlisat tona, që me ofresku dhe thot me leximin e tina, inshallah Allahu dhu gjilal e pimer edhe shnet. Sot e kemi pak pa qef se i ka ra një qfar flame, një qfar virusi, shka në të sil që të ditë në për shkup, po, inshallah di shka pak dhe të ndëgjojna. Urnani hafizin deruar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي
حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. الله أكبر. صدق الله العظيم. Falënderojna hafizin ton për këtë ajete të bukura të mira me të cilat do thotë na dha një këshill të madhe se Allahu Dhul Xhelal kuj na don me i dhonën djem jep djem, e kujna don mi dhon vajza jep vajza, e ka don me lon steril, Allahu Dhul Xhelal e len steril. Do thot çdo gjë është me përcaktimin e Allahut Dhul Xhelal. Por çka tash ka Allahu Dhul Xhelal e gëzon, ai pastaj duhet një falënderim mja bon Allahu Dhul Xhelal. E falënderimi çish është me kësi lloj tubimi të hajrit të mirë, në të cilin tubim do thot prajtet një kurban, edhe ai mish hahet së bashku do thot me vllaznie me xhamatli, për me falëndëru Allahun Dhul Xhelal për atë vlatë kherin të cilin ja ka dhënë. Atëherë pra në vazhdim dëgjojna një ilahi të interpretuar prej vllaut ton Ademit, e pastaj do të kemi rastin inshallah me ngu njëri prej hoxhallarëve ta shohmi. Kena bom me bom me ren. Buyurun. Kebir në ke dunia për me ditse إلا الله.
e falenderojna vllahun ton Ademin. Atëherë pra, do të shkojna sipas hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilin thotë: Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim. Falyukrim. Ti shohësh të zëllar, ndajfe. Atëherë pra ftojna hoxhën ton Irfan Saliun që ta këshillon këtë tubim. Urdhoni. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Elhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa afdalus salati wa atamm at-taslim ala nabiyyina al-amin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Gjdo falëndërim dhe lavdat është për krijuesin, furnizuesin dhe udhëzuesin ton, Zotin e botrave, Allahun subhanahu wa ta'ala. Salatet dhe selamet, përshëndetjet, lutjet, duat tona më të mira, më të përzemërta, më të ngrohta jenë për Zotniju në gjithë bive të Ademit a.s. Të zgjedhur në gjithë zgjedhurve të Allahu ta'ala, Muhammedin të birin Abdullahut, mbi Ali Beytin, familjen e ti të pastërt, mbi sahabet, shokët e ti të ndërshëm, edhe mbi gjithë ata të cilët e pasaj sunetin e pastërt, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, derin ditë gjykimit, pastaj nëmën të familjes Nikoqire. Falenderime për gjithë ju të cilët jeni përgjeq ftesës dhe keni kry një obligim vlazëror, kashi vllau ton, Orhanit, ku shfrizojmë rastin që ta lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që Allahu t'ja bëjë e vladin e hajrit, insha Allah, Allahu ta'ala ja bëft e vlad i cili do t'jetë hafiz rojtar i Kur'anit, hafiz i dijeve të Kur'anit dhe i suneteve të pejgamberit alaihi salatu wa salam. Masi mora vesh ja kishvu emnin Ebu Bekër, që është baba i Bekrit, inshallah bëhet ma hoqë se Hoxha Bekir, inshallah. Masi baba i Bekirit, do të më konë ma hoqë se Bekiri, inshallah. Allah e bëftë, inshallah, jo vetëm këtë e vlatë, për gjithë e vlatë të muslimenve, flatë të synit të tëne, kurratul ajin. Arabët e kanë përdorë këtë shprehje që tjetë flad, që mos me t'inzjerë asë një herë e lotët për skeqi, Allahu ja fladit zebrën, inshallah, këtë dhe në botën tjetër. Obligimet tona si prind, jenë shumë të kërshje vladëve tonë, dhe po të ishin kryes si duhet obligimet e prindve kashi e vladve të tëne, sigurisht se gjendja umetit tonë në përgjësi e popullit tonë veçan ti do të ishte shumë ma lakmushme se sa gjendja në cilën jemi sot dhe gjendemi sot. Por dhashtë Allahu Teala që tashë të tje, insha Allah, të kemi të rinë të cilët jenë më të vetëdijshëm për obligime që i kanë kashi e vladve të tëne në edukimin e tyne konform përgjegjësive që na i ka obliguar Allahu Teala dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Qysh për zgjedhjen e nënës së fëmijët është obligimi ynë që të kujdesemi që fëmiu të ketë një nënë të devotshme besimtare e cila do të merret me edukimin e tij, po ashtu edhe ardha e tij në këtë dynja. Është obligim tjetër i prindit që të kryjë një obligim, si kur që jemi sante, të të bum, ajo është akike, ku prindi ditën e 7 të 14 ose 21 e pret kurbanin, e bën synet e vladin, jarrun kimet apo flokt e ti, dhe lutë Allahun Azza wa Jall që të jetë pre atyne fëmijëve të khejrit me cilët do të krenohet prindi i vet edhe në këtë edhe në botën, tjetër. Po për me pas e vlat të khejrit, është shumë më rëndësi që të kemi
angazhim ne si prind ndaj tyne, duke e nis prej riskut, se çfarë risku po ju shem evlat to. Nëse dojmë pas evlat hejrit, është me rëndësit fshehtën ton që shoj kemi me Zotin ton. Nëse jemi mirë më Allahun të ala, kurse na shohin të tjerët, Allahu edhe familjen ton ka me na bo të mirë para të tjerëve. Por nëse jemi me një ftyrë para gjematit, në shpia tona jemi me një ftyrë tjetër kur t'jemi të vetmum me Zotin ton, bereqetin nuk e jep Allahu të ala të pasarësit ton. Riskon, ushqimin që po jep e vlatit, kini kujdes në darun vlazën muslimen. Nëse ushqen me halal, ta din se Allahu të ala ka me të rahatu dhe qetsu ty dhe familjen tonë. Po nëse ushqen me haram, gjdo gjuna është pik e zezë në zemrën tonda, ajo zemrë që fillon mundzi për pikave të mkatit, Allahu ka me të nëzin jetën. Shëqoni të këtë partë tonë, se sa kanë pas kujdes për shambull në ushqimin e halalit. Ka qenë një djetari cili në herë të dasht me folë, me gjliz, ka dasht me të regu një hadith dhe i ka harru, dhe ka fillu me i dalë lëtë, edhe i pysin talebet i thëjnë hoë, qka u bo, thë të kom harru hadithin, së pëm kujtohet hadithi, thonja Muhammedit a.s. Dhe këta në zonësit i thëjnë, në një hoqë, nuk këtë qaqë për mu më mërzit, i ndosë se cilit për e neve që në një moment më harru njëri. I thëtë, mu kurs më ka bo vaki, që 40 e kësur vjetë. Mirë për si duke të thëtë, më ka zonë një haram para 40 vjetë. Cili haram? Thëtë, nuk ka qenë print e mi, nuk kanë qenë shpe, e shërptoria më ka dhonë me pi tomëll. Fmi, vogël, ka kajt. Ka arë shëptoria dhe i ka dhonë me pi tomëll. O ardë baba, thët e ka, më ka gjetë mu të pi tomëll. Pre shëptorës. Thët edhe i shtin gishtat dhe mënu me manzjerë ushqimin që e kom pas, se i kështë ishte betu se nuk do të futet në fytin e vladit tëmë përvecë se halal. Edhe që e di, sene që se din, mos me shti i kërkush në gojtë këti e vladit. Thot, po si duket s'ka mund me manzjerë të tërën, e si duket veç qatë gjuna e dike, 40 vjetë qatë gjuna e dike. Po ashtu edhe shembullin e një tjetrit, i cili kështë e qenë i ri dhe punën të një zotni. A i zotnia, një dit i vinë mysafirat dhe e thirë punëtorin e vetë, edhe i thot punëtorit, shko shërptorit në shpit tyre që e kishte, shko thot edhe merë fruta në baqe, shko merë i thot doshega, shko nëj, edhe vjen këthehet, edhe i bjerë disa frutet të shegës, dhe u asjem të avolinën e këtune mysafirve të cilët kishin ardhë me alup qikën këti zëngjinit, këti pasanikut. Me për kërë i shë zotnia, i shë shegat të cilat ishen jotë pjekura dhe nërvëzot me këto thët, unë të thashë shko zgjidhi më të mirët bjerë, në ti ke shkuna i ka prunë pa pjekme. Quthët edhe zgjedhi të pjekme dhe bjerë i këtune, të omla le tjen, të mdhaje le tjen, të pjekura le tjen, a e shkon për sëri i bjerë, edhe kur i sjell për sëri të pa pjekme. E tash nërvëzot zotnia, edhe i thët ti, a me i nati e të më bomu këtë punë. Që sa vjetë e të punu këtëne, për të thëmë shko sjellit, i për më thu mu që këto e jënë matë mirat, edhe për na i sjell të pa pjekurë. Ti thëta, e di që ka e pjekme, thëtë jo se di. Që sa vjetë punën të unë, i tregon kjoj që 2-3 vite jem të ju, qysh nuk e din, thëtë ja, kur s'ke hongër shega? Thëtë kur s'kom hongër shega? Qysh s'ke hongër kur? Që sa vjetë punën këtu, thot marveshen që e kom me ju e kom me punu kopshtin, bachen, aty nuk më thot mu që bënu në me hongër shega, edhe kur s'kom hongër? I thot ky, hajtë thirë matë kolegën tëndë, shokën tëndë,
Vjena i dyti i thëtë, qëko merë në disa shega, do frutet, pjekonat, omnat, mira, sene, kur vjena i carja i pëdin shumë mirë. Na, matë mira që ishin boqë. Kur shkën misafirat, ky shkën edhe i thëtë, këti djalit, nesër thëtë, a ki në onë, thëtë po. Nesër thëtë, merë në onën, edhe me artë të une. Pse thëtë me marë në onën, thëtë, po më vinë ti bashkë me nonën nesër, këtu në ndrek me qenë të kunë. Dhe ky i ri, djali, mërzitet mos pe e qetë të zotnia për shkak, se nuk i ka njoftë mirë shegat, shkon bisedon me nonën dhe i tregon ndodhin se qëfar ka ndodhë, dhe vinë të ky zotnia. Dhe ky nesër e pyt nonën si janë e si, e pyt për djalin, nona i thot, kur njët vetë haram si kem shtin gojë këti e vladit? Kur? Dhe edukimin shpe e ka pas, mos me prek haram dhe sendin e hu, që sa ju ti e vlad. Qashtu është rrit kjo, është eduku. Pa ne mos jashini për të madhe e vladit, pëse s'ka dit, dhe si ka përhu ato pem, edhe ju ka qitë pozit keqë. Ky zotnia i thot, unë jëmë thirë, ju kom thirë për një sand tjetër, thot se djej kom pasëm si të qikës. Thot me po pas në dodhis me këtë punëtorin, thot kom dru mendjen. Edhe kom vendos që pranoni qikën teme mja dhonë këti djalit. Wa ma jetë të killa, jegjë allahu ma khërëgja, wa erzukhu min hajthula jahtesib. Dhe kush i friksohët Allahut, Allahu i qelë rrugdali dhe ja qënë riskon ka se pret. Nëherë u tëtë se ka me metë pa punë, le që e siguroj punë, po e siguroj edhe nusën. E fitoj edhe një nusë. Allahu subhanahu wa ta'ala pastajne, mes që ti djalit, edhe qikës që ti zotniot, martesën që u bo, Allahu caktoj që të linte një prej djetarve të mdhaj të këti umetit, Abdullah ibn Mubarak, prej muhadithinve të umetit, të cilët ishin djetar në kohtë paqës, e trima në kohtë luftës kërë kishte dhe i donë të nevojë. Ne, si prind, nëse nuk synojmë e vladin ton, me eduku ashtu që është të razi, i knaqën kryu si yn, s'kena me qenë natë knaqën me vlad ton. E pas të edhe umetin kemë me pas që shëkemi sot umetin. Ne në vend se të meremi me gabimet tona, ku është gabibin në riskun që ja kanë dhënë vladin, neve i shajmë me vladin tonë, kanë shku i kanë ga dajve këta, se i kanë pas më tonë atë, asë hecim ka ga babës. Nuk e lip fajnë vetë. Shkon fletë për tjertë, para se me këshyrë, dë vetin. Shkon e këshyrë, që ka boni filoni e festëke, nuk e këshyrë qikën e vetë ose djalin e vetë. Që shto që ferit, ish paskon një herë njoni, a du me të kalzu një mesele, se ne e kalzot një tjera vend. Ishtë pasar njoni, edhe e kishë pa kali ishtë pasmu një zotnis, që fështë në dërumë, edhe kishë ardë mjeku veterinari, edhe e kishë shkru terapini, kishë tonë në të i përdore qëto. Nëse mas 3 dite kali së qohët në kom, lirisht prene se së qohët më në kom kë. Dashi i shpise kish një këtë lavë, këtë muhabet. Edhe i shku dashi, kër shkon doktori, edhe i thot kalit o kali, që thot, se si ki pun të mirë. Kali thot hopti, se për hanë në i shken, lërgomu për këtuin. Ditën e dytë i shkon dashi o petë, edhe i thot o kali, që, se si ki pun të mirë. Mërë i thot të djetë këmë thonune, që për hanë në i shken, për lërgomu për këtuin. Ditën e tretë, vjen dashi edhe i thot kalit, i thot o kali, qusë si ki pun të mirë, se e kom një veterinarin të thonë, su qu për 3 ditë, heqa krytë. Kure një t'i kali këtë pun, bërë, në kamo qu. Së utut. Zotnia, kure pa, që ju shnësh kali, i urnëja ta qpista, falenderim da i zotit, kur bon bon e dashin. Kjo i shkon dërtë shpirtit vetë, të munu me pështu atëne, e hongër vetë mas nëne. E hongër. Që shto janë edhe disa prind të një, në vend se me i pështu e vlat e vetë, kanë derdin e të ujit.
Kush i ka qikat, qush i ka djepte, qush i ka këtët, qush i ka atë. Për dhe se cili për neve në dërën vlazë, nëse dëni që Allah i mjëdhon e vlet të cilet ja u qetësën zemrën e juj, e vlet të cilet ju ngrisin juve në ditë kiametit, në gjenetet e Zotit që shkaon hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka thonë Muhammed alaihi salatu wasallam, Allah i kur ti ngrit njerëz në shkallët e gjenetit, bazë veprave që i kanë bo, shkon disa gjenetli dhe i ngrit ende disa shkallët e tjera, ma lartë, dhe pyt njeri dhe thot, o Zot, prekajt kjo, prekajt, këtë se kom pas, i lexova librin, këtë nuk e kom pas, o ne. I thot Allahu Teala, këtë e ki prej evladit tënë që në namaz ka bo dua për ty dhe jashtë namazit është lutë për ty. Rabbena këfili, wali wali dej, Zot fale mu, fale print, e mi, hatri evladit hajrit, Allahi qënë shkallë të gjennetit, Allahi këtë evlat e bëft të tilë për babën e vetë, Allahi evlat e juj i bëft të tilë për ju, Allahi insha Allah të gjithme në takon gjennetit e ti e të bukra, Allah ju shpërbleft edhe në herë, dhe Allah i na vetë disoft, inshallah dhe na bof për atyne që dhe gjenë fjallën e hakut dhe e pasajnë dhe punajnë me ta. Zoti ju shpërbleft, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojna, hoxhën, Irfan dhe thotë për këto këshillat bukra të mira shumë. Inshallah, Zoti ka shpërbli për se cilën hapshka e ka bohe, me një se va për në tokë të këtërë të në qilë, edhe isha Allah është në nënbikqyrin e tina të këtërë të sa më skrehet të shtëpia e vete. Atër pra na, shkojna me një ilahi, do t'ja kënojna special pra. Hoxhë Sirfan, për këtë dërzë bukur të si ne ka thonë, e pas ta e shofë me isha Allah, që ka më të tja, urnonim. Kojë hoxhit kur vjen me nivel, sumë zel, mali zel, Loti, lotin se pret, loti, lotin se pret. Ku e haqit kër jen me nivel, sum zel, mali zemër më dheret. Loti, lotin se pret, loti, lotin se pret. Qa be moje bukurje, Ka be ku i madhi zon, zemra i me është atje, për shdo vjetë, për shdo mot. Qa be moje bukurjet, ka be ku i madhi zon, zemra i me është atje, për shdo vjetë, për shdo mot. A nuk ka ven për mu në me ke me shku ati hramun me ndesh, këtyra i me busqesh, këtyra i me busqesh. A nuk ka ven për mu në me ke me shku ati hramun me ndesh, këtyra i Qa be moje bukurje, ka be ku i madhi zon, zemra i me është atje, për shdo vjetë, për shdo mot. Qa be moje bukurje, ka be ku i madhi zon, zemra i me është atje, për shdo vjetë, për shdo mot. Qa be zemra të donë krenari, ja jon shumë miliona një the, ki bileti e për ne, ki bileti e për ne. Qa be zemra të donë krenari, ja jon shumë miliona një the, Ki bileti e për ne, ki bileti e për ne. Qa be moje bukurje, t'ka be ku i madhi zon, zemra i me është atje, për shdo vjetë,
Shabe moje bukur jet ka me ku i madhi zon Zemra ime është atje për shdo vjetë për shdo Ishte pra kjo ilahi special për ty Irfan efendi, inshallah Allah ta ban nasib me shkue Po mas jo zun, muhabeti i haqit atër ta ka zërna një muhabet Një vjet patëm shkuna në haqe dhe do shoferat autobuzave Kishin hi muhabet për bojnë me talebet E ato talebet e rija edin, non stop kanë qefa për të në atilimin shka e mësojnë Mini herë dikujna mi ashtin në praktika edin Se haqëllarët ndohën dy grupa Një grupë e hoxhëllarëve ta kallëzon dersin edhe matanej se ka derë ti, a kime punu, a s'kime punu. A një grupë e hoxhëllarëve ta kallëzon dersin e kur ti nuk e punon, a i bëhet marak. Shka u bëhet që s'pu banë të e thirë ki dersi, edin. E zakonisht, ato talebet, qa që ka janë sinqerta, apo tonë, kër e kallëzon dikune një ajet, apo një hadith, ka në qef, minë heraj me praktiku. Edhe e shofone që s'pu din atinve mja mush menen. Tha shka në puna qështu, ka dalë, ta se unë ju ka dzektinve. Hene ma ti ma të shofira, thash, ju, thash, a e dini, thash, ka është filteri, po, e diznat, po, thash, po, me bon nafti me shku të diznat, pa filter, hi, shka bonhot, tha, blokohet maqina, hoq, e, thash, qështo, thash, është edhe kjo pune, shka po folin këto talebet, me ajet, me hadis, po, ju së një të morvesh, e u banën rahat ata, thanë, hoq, shka i thabe, po, du të mi u fol, thash, me gjuhun e tinve, thash, se kisë mervesh ajet, hadis, ka dhe ti dizna, edhe filtera, e mervesh, taman. E këtu të na, ka dhe njëherë këtë punën e riskit, Të si në dëthët e përmendi, isha Allah, Allahu dhu gjilal që përblen Një onë i kishë bledh një kertë mirë shumë, HDI, Peugeot I kishë ku i kishë mush me një benzinsk naft Dhe thët, tja baj një krok të mirë tja shkeli Te shkeli, blokohet kjeri Kur shkon servis, shka në problemi, thët, kur gjonë, thët, nafti, thët, i keqë Po që ishbe, thët, po kjeri i ri, thët, kjeri i ri, po nafti zban Dhe thët, edhe njeri, mu konë sa mu konë i mirë, me konë që ishti naft keq Ushimit, atëre bohët Prishet kjerja, pëton, bëhët, viran bëhët. E na këtu në shkup, mëllë e rëfan, e kina një katun, shka ma te për dhe thët, i kanë frikë zotit, edhe mësojnë koroni për mensh, edhe lirisht mu i me thonë, si cila shpije, ka një hafës dvetin. Edhe punën të halalit dhe të haramit e kanë pak dertë ma shumë se na, e ato kur folin për riskin, edhe kur folin do thot për ushimin, thot na këtu në Shkup shka jena, vjet për vjet thot ka një gudë të vogël, e bojna rumullak, e hajna dhe me ke. Pseve, për thot jo që si pashteta, që si shugjuka, që si smoki, që si margarina, përton, e se cilën ka pak mast atja, përton, për atinve me vesh shka janë, e për që na thot kina dalë pikolosekit, se për para kur hajshmi vesh shpijis, i na konë shumë amirë. Inshallah, Allahu dhu gjelal, na i banë, mundër me hangë prej halalit e kush hanë pi halalit pas të edhe menti ka që shfoli hoxha ishallah Allahu dhu gjilale shpërblen atër e shkojnë pra dhe me një ilahi e pas të fëtojnë a hoxhën e radhës ishallah urdoni shkëllqimin pashah zandit dritën e të rumetit dritën e të rumetit E gjith bota për sërit Fjallën të Muhammedit Fjallën të Muhammedit Allah, Allah, ja Allah Muhammed Rasulullah Muhammed Rasulullah Një Allahu ti të dërgoj, vetëm ti unë pasoj, vetëm ti unë pasoj. Ti e ujqë unë e pip, në qdo qas për mendim, në qdo qas për mendim. Jeta yten men marim Ah sa dua qon me sy Ah sa dua qon me sy Allah, Allah, ya Allah Muhammed Rasulullah Muhammed Rasulullah Ya Allah
E falënderojnë Allahun tonë Ademin për këtë ilahi të bukur. Atëherë në vazhdim do ta ftojna hoxhën numër 5 të Haxhi Holosijës, Molla Jusufin, që t'i përshëndet këtë tubim. Selamu alaikum. Ehlen. Jusuf, a në qështë akumë bëhën e ti qëtaj? Bërëm, hunë qështë du të kalëzoj. Këto të rritë nuk janë konë nuk shtarë, ama qifti jemi, basi Skendere, Agës Avdush, në atë vaktin tonë, kërë në konë nuk shtarë titës, e këna posë një sen, i thëshin në përmërvesh, o bukë, e në ato bukën, apo këtonë të mësojshin politiqka në stavë ati. Aja zakonisht politiqka në stavë, o bajke, mas ju bajke fiskultura, e mas ju bajke dhe thot aja haja, edin, edhe në ashtishin me një salë ati në zetë, a përja është aftoft neve në zake gjumë, edin. E kina pas një oficir ati, aja oficiri kër i pake dhe një kanë që nuk pëngon, edin, e desh kemi denu ato shka sëngoj, në përmëresh. Qaj shka sëngon, denim, shka pojarni. Pojarni shka ashtë me shku me pastruhe kasarnën. Edhe abajke me zonë kadal-kadal, së ku të kadzu dersin. Dhe ke sa që naredit komandu mirno, oni ko budu quli në këne usta ju. E abajke me dijeki, dhe me ki qëtaj unë e kam e thonën komandën mirno. Ama ato shka në të ngue, mos qohën. Ama ato shka si janë të uguë, kërë thotë ki mirë në ata prapë, në kamë që olë krejtë, a vitalë. E veç mazë e kërë jam e ki, mirë në! Vikatë ki shumë, a ja, vitalë. Ato shka ishin konë të rumet, këta putonë të fletë, ka pak, veç këtë bashin rapë, kamë, gjesë të ptici. Kuin ju zogë, a thajtë të kënejnë, a vitalë. E dhatë këna zonë që taj, gjesë i ptico, bujro mikrofoni për para këtë. Unë e mendej që Hoxha Jusufi ma ban halalë. Për atë asyje se i në atmosferë gëzimi. E ishala, kena nderin me ndëgju hoxën tonë, me këshillat e tina, bëllum hoxë. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil alemin, wal aqibet, wal husna, lil mutekin, wal udwani, ila ala dhalimin, wal salatu, wal salam, ala ashraf, il anbiya, al mursilin, nabiyina Muhammed, wal ahli, wa sahbihi, sallim, wa teslimin, kathira, thumma, ma'bad. Fillimisht falendojmë Allahun subhanahu wa taala, i cili na ka bërë dashur imanin, islamin, na ka zbukuruar në zemrat tona. Qojmë selam e salavatin mbi Muhammedin alayhi salatu wasalam, mbi familjen e tij dhe mbi gjithë besimtarët që do ta ndjekin këtë fe të Allahut deri ditën e fundit. Unë nuk dua as këshilla as nasihat, vetëm ta përshëndes mexhlisin, po njashtu lut Allahun subhanahu wa taala, vllai ton Arhanit, që Allahu ka gëzuar me vlat. Lusë Allahin e madhnushëm, që Allahu këtë e vlatë të bajtë e hajrit, të bajtë të dobishëm për familjen e vetë, për familjen, për musliman, për gjithë umetin. Nuk du vërtet asgjë qëtoj, pasi që ka metë vërtet hoa gjallartë shumët, atyve do t'ja larenin që t'a këshulloje edhe me gjlisin edhe gjithë musafirët. Andaj besë që ma bani halal, nuk du me të vërdet, shloj askën në asjat, nësha hoqës feridet halal katë me katë, se me të vërdet, e zbukëron dhe jep një harmonia ambientit, ku do që jemi. Allah ishë përblejë thë njerë, për harë jë koftë, ke e vlad, salamu alaikum, rahmetullahi, vërket. Wa alaikum, salamu, rahmetullahi, vërketu. Atërë pra, në vend të hoqës Jusufit, për meja për jamar kohën në pakët. I shkon një khalife i mirë shumë i muslimanve, ndoshta keni ndëgju për ta, e ka pasen Harun el-Rashid. Ki Harun el-Rashidi, shumë marak ilmin, ditunien. Në kohën e tina, kush ka shkruj dhe një liber, dhe një qitap, dhe një sen, sa ka peshua e qitapi, qa që ka pagu me altan. Për shka, që i shqyqyra Allahu, që ka ilmi ditunia përhes për para. Një ditë, kishte shku njënën pe shkollave të asaj kohë për mi pasi që shpëmsojnë nxënësat, edhe ai mësuesi e kishte pasur një nxënës zoti shumë, thotë qu, thotë recitoja, thotë halifës një poezi, se ajo nderi më të madh që ka mundur të më bëjë dikush ndani kryetarit musliman, nuk kam i dhënë ndani parë, sa i parë ka boll apo tën ose ndani hedije se ketë aty ka. Ama kërja reciton ti nda një poezi, aja është ajo knasia më e madhe për ta.
edhe Kita Lebja, shumë i zoti, ja knoj, dhe thot një poezi, kër ja knoj një poezi, Harun e Rashidi pithot atina këshiltarit vetë, thot, nxerë thot epja një lirë. Për këtë poezi, thot shka ma knoj, thot epja një lirë. Ama Kita Lebja shumë i meqëm, tha jo, tha falenderit, tha smuj me pranu, thot këtë lirën për teje. Tha po pse, tha nuk mundesh me pranu, tha unë jam të ta dhonë, tha ti nuk jetë ma morë, tha me zorë. Tha po, tha unë e di që jetë ma dhonë, ama qysh kam i argumentu unë e nënës teme se ma ke dhonë ti këtë lirën. Pse, tha po mretnit kur japin, nuk japin ka nja, atë japin me qese. Tha Harun e Rashidi, a, tha ko ka shumë i menqëm. I thot ati këshildarë, bërë një kese, një kese, ja e pa, përçan për atë poezin. E murë ki atë kese në këtë gzim, shkoj të shpia, kur shkoj të shpia. Këshirë nana vete ma zumë, tha ojnon, tha, mreti akon sot, ma ka dhonë një kese altan, ja këm kënu një poezi, po tha, shka po do, tha, i altani mretit, i cili mret ta ka shtin babën ti e në burg. Tha, po, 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 ha, tha, sa unë, tha, shkoj e në zeri, tha, babën pi burgit. Edhe shkoj ki, te mas, ape te palati mretit, kur shkoj te palati mretit, kur ato roja pe din këta, tha, o, mret, ka orë, tha, përsëria i gjalli, shka ta kënajat poezijin. Tha, thirne, se ki atraktive, din. Kur hini mre në ha, tha, ape, tha, nuk po të zenë besë nana jote që unë da këmë dhona atë kesën me lira, jo, tha, po më zenë besë, tha, bërëm, më dhe fan, a mos i ka zonë da një kushtë udhën, helbet. Pasat 2-3-4, edhe një BMW, 570. Ska 570 që përzëta, më s'ki gale. Një pasati ma vetë, si i Molla Bedrijës, më s'ki zonë t'i udhën, ajo. 2-3-4 e ka tablën, nëse ka mundësi me liru rrugën. Thot, jo, thot, nana, thot, po mëzën besë, thot, po, shka po mdojnë lirat e tua, kur ti ma kem qelë babën. Thot, kush be? Thot, po që e zapti të tu? Edhe ki mret, thot, shkoni, thot, gjoni, thot, që ata në shkaj e kini mshelë, thot, ta shofëmi, pësa është ti mshelë. Kur e prunën ati? Tha, pëse e kini mshelë? Tha, po, mret e fendi, tha, ki halas e kam su mirë me falë namazin, e tha, me shëriata është tere sa mësta mësën namazin mirë, me shti mrena, mi mësu doft, dhe me mësu abdesin në senet kete, ma sëne me dalë mu në mesin e muslimanve, që shto është me shëriata. Dhe thot, qaj shka nuk di mu falë, e morin e shtin mrena. Ja mësojnë abdesin ati, dovat sen, e ku të mësohën, atë e qesin me ato njerëzit qjerë normal shka janë, me të uë në qëshni. Tha po, e të po, tha pëse ta pas mi mqeri, tha bo, më tha baba jetë, tha, nuk po dit ka tha mu falë. A, tha, që të në tha e ki gabim, pëse? Tha, dush me shku, tha, me mqeri babën e këtina, jo babën tem. Se baba jem, më ka që u tha mu në shkollë, unë e ta thash poezijën edhe di këtë dovat. Ama baba i këtina i ka faj, shka se ka që këta në shkollë, së kur mu, si me pas shue, edhe kish mësu. Tha mere, tha dhe babën, tha shko të shpia mësoja dovat. Ashtu që janë disa punë shkojnë me renë. Thojnë të na, darda bjen nër darë, edhe molla bjen nër molë. E njëherë njënë të thash, molla bjen nër molë, tha po be hoxha, ma tha mundët më rëkli, tha edhe me shku, tha të darda. Thash ama apet, edhe më rëkli, sa më rëkli, kur shkon te dardha, kur ta merr dikush thotë një mollë mirë. Nuk thotë një dardhë mirë, po një mollë mirë. Ashtu që ai shka edukohet, pa marr parasysh se sa rrokllisët e ka shkon e shka bëhon, çka marrohet, përsëri të thotë metët i mirë. Lus Allahun dhe xhelal që këtë vlat xherit me bëhet të mirë, edhe më kanë të thotë pushim për vllahën ton Omerin. A për ta henes kam e kallzuë pa kafuni se që mos kësdisë diçka. Mirë që da e ke zonë pozicionin tamam, mos ki gale. Atëherë shkojna pra me njëri ilahi dhe pastaj shkojna inshallah ndëgjojna një nasihat për hoxhëllarë. Ordani. Qënë këta dje me qënë të në kra, si ti kanë me lotu i tja, me lotë malje, me lotë gzimi, për vend qëjtë pon një sotimi. Me i për nësjen gjithë pas kanë doj, po thojnë djemë u dhejmë barë, të lutem vla mos me më haru, bandu abla edhe për mu. O i me dine
Atëherë pra, shkojna ka tavolina numër 17, ku i kina ka këgjëllar të Kumanovës, në mesin e tinve Molla Ibrahimin edhe Molla Enverin, a mos pëdi kujna mi thonë, hajde bujrum me morë mikrofonin. Po si do këtë Molla Enveri kështu pak ma plak është, e pi bjen hisi pak ma tepër. Ftojna pra Molla Enverin që ta përshëndet këtë të bim. Urdani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Të nderuar të pranishëm, fillimisht lizoj rastin që vllau ton Arhanit që urojmë kët gëzim, të cilin e gëzoi Allahu xhalleshanuhu me kët fëmijë. Me kallëzuar nasihat duhesh me ditë më shumë se qert, por për fat nuk di. Me dhon këshill duhesh me qenë maj mirë si se tjerët, po nuk jam maj miri. Po as nasihat, as këshil, po përdu me të regu një rast një djetarit të vjetër, këtë Orhanit, po ja përkujtoj se ndoshta e dinaj, ka qenë një djetarit vjetër imam Gjuajni. Këti i kanë thonë edhe imam El Haremejni, nga se ka qenë shërbis në dy haremët, edhe në Qabe, edhe në Medinën. Sa herë që kur ka mbajt hutbe e ka thonë një fjalë, se ai ka belbzu, ju ka marrë goja nga pak, edhe thot e di pse e kam këtë belbzume. Disa herë e ka përsërit, edhe i thanë një herë xhamati, shpesh herë po thu po e di pse po belbzoj, apo na tregon njëve se për çka je duke belbzu. Tha une kur kam qenë i vogël, baba em ka qenë njëri i mirë, rob i mirë, besimtar i mirë, i sinqert, i devotshëm. Atë shumë afriguan që une mos ushqehem me haram, në barkun tim mos të hinë harami. Njëherë thot, ai duke ardhën në shpi, a nëna ime ka qenë jashtë në borë. Shërbëtorja e fqinjut, e kujshijës, më ka dëgju mu duke qarë në dhomë. Edhe thot ajo kishardha ti edhe më kishmar mu në gjirin e saj edhe po mip këtamel me pi. Kur hin baba em dho me shef se unë jam duke thith të kajo, thot kish vrapu edhe më kishmar nga gjokësi i saj. Ma kish fut, thot gishtin në goj edhe ma kish nëzir atë tamlin për jashta. Edhe e kish pit atë shërbetorën, a e kish pit zotri unë tanë për këtë qumë shka për jadhë gjallit jam. Jo, thot, ai nuk thot kur gjon. Thot, ti edhe pasonia jot, edhe qumshti jot, jeni të filanit, të kushijes tem. Une po frigona se nështë asë më ban halal atë tamel të cilin një kjithon të gjallit tem, e po frigona se po hinë dëni ka qëre haram në barkun gjallit tim.
Pra do në thot, atë shumë është kujdes që fëmija i vetë mos të ushqehet me haram, edhe prej ati ka lind një djal i cili e ka njohët bota për djetar, edhe a bo imam në haremin e Mekës, edhe ka qenë imam në haremin e Medinës. Pra une e lusë Allahun subhanehu e teala, këtë birin e orhanit të cilin Allahu e gëzoj, u bëft prej djetarve të mdoj, u bëft prej alimave të zelshëm, u bëft prej robëve të Allahu të mirë. Edhe një herë e shvizoj rasin gja për hajri, për hajr edhe u bëft i hajrit. Allah ish përblevët më laferit për fjallin. E falenderojna vlaun tonë në verin për këtë nasihat të bukur dhe për këtë tregim. Atëre pra në vazhdim shkojna me një ilahi të interpretuar për vlaun tonë Ademit. Urdoni. Busha zemrën me iman, me erle zodhë dhe Kur'an, se kjo fe është rritë e dur, i vetëmi dini pranum. Busha zemrën me iman, me erle zodhë dhe Kur'an, se kjo fe është rritë e dur, i vetëmi dini pranum. Pa islam s'ka lumë të ri, gjithat mirat këtu i ki, shpëtove të lëti arruam, tjetër rrug talje nukam. Pa islam s'ka lumë të ri, gjithat mirat këtu i ki, shpëtove të lëti arruam, tjetër rrug talje nukam. Kur dëgjoj zhvëndha e zan, mër abde se fal namaz, shpëtove të lëti arruam, në khiren të lëke dunia. Kur dëgjoj zhvëdha e zan, mër abde se fal namaz, shpëtove të lëti arruam, në khiren të lëke dunia. Në nderove me di drita, me Kur'an e me sunet, Muhammedin ton të dashur, në enzho dhe pejgamber. Në nderove me di drita, me Kur'an e me sunet, Muhammedin ton të dashur, në e zhën dhe pejgamber. E falenderojna vllahun ton Ademin. Atëherë në vazhdim do ta ftojna vllahun ton Bekir Halimin që ta këshillon këtë tubim. Urdhoni. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, وأفضل الصلاة وأتم تسليم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ندرور فاميليا بافشاري ندرور أجي دوماتشينك سايشبية ماذا ندرور فلارهان اشفزي مراسين كا توابين برهير كت أفلات. Inshallah lusim Allahun ta bën të khejrit, ta bën faqebar në këtë bot dhe kenari për familjen dynja dhe nahirat. Sot është ditë gëzimi, ose kjo javë është javë e gëzimit për familjen tuaj, por do të bëhet gëzim kur Allahu subhanahu wa ta'ala do të blën këtë evlat të udhëzum në rrugën e ti.
dhe kjo është brenga e familjeve të reja, se si ata të përgatisin fëmijët e tyre për të bërë ballë sfidave me të cilat ballafaqohen në kohën kur jetojnë ata. Por sikur se e përmendën hoxhallart me radhë, kush mjell hajr, kor hajr. Edhe ai që mundohet t'i kryjnë obligimin dhe fëmijëve të vetë, sigurisht se Allahu Dhul Gjelal e lëshon rahmetin dhe bereqetin e vetë, dhe aty pastaj është edhe udhëzimi, aty është edhe bereqeti, aty është edhe ndihma e Allahut subhanahu wa taala. Dhe familjet e reja duhet shumë të punojnë me fëmijët e tyre. E para, kultivojnë imanin, të mbjellin në mendjen dhe zemrën e fëmijëve të tyre imanin, që ata të bëhen besimtar të vërtet, besimtar të mirëfillt, besimtar ku do të mbulon zemrën e tyre imani. Dhe kjo është obligimi i parë. Këtë iman duhet të shoqëron me dituri, të njeh fenë Allahu Dhul Gjelal, të njeh obligimet e tija, dhe të njeh zanatet apo shkencat që ndihmojnë për të qenë i dobishëm në jetë për vete, familjen dhe rrethin. Dhe e treta që duhet kujdesemi të gjithna është mbjellim edukat edhe kultur që i ngjan një muslimanit. Andaj nëse ne punojmë të gjithë që të fëmijët e tonë të ka iman, e të ka dituri dhe të ka edukat, atëherë ne mund të presim një ardhmëri të begatshme, një ardhmëri të lumtur, një ardhmëri e cila do të jetë shërbim për këtë fe dhe ngritje lartë flamurit të fesë Allahu subhanahu wa taala. Andaj kohën që kemi në disponim është dinamike, na kalon shumë shpejt. Nëse na e shfryzojmë për të mbjellë tek fëmijët e tonë këto komponente, atëherë mendojmë se koha jonë nuk ka shku kot, por na kthehet me bereqet edhe me të mira të Allahut Dhul Gjelal. Elusim Allahun e madh, Zotin e arshit të madh, që këtë evlat të bënd hejrit, sikur se edhe evlat tjerë që i ka arhani, duke lutë Allahun subhanahu wa taala që këto komponente, imanin, editurin, edukatën, t'i bën pjesë për bërset edukatës e ti, dhe kështu të gjithë familje tona, inshallah, utala japin kontributin për t'i mbjell të gjera të këfmit e tyre, e pastaj ata dëbohen gëzim për te në këtë botë, edhe dëbohen gëzim për ta një të nkudarin për Allahu Dhul Gjelal. Elusim Allahun e madhë, Zotin në arshit madhë, që shën rahmetin ti në këtë të bim, edhe t'jep të mira dhe bereqet të gjithve që janë të pranishëm dhe që ju kanë përgjigjë kësaj ftese. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falenderoj në hoxhën ton për këto këshilla të bukura të mira. Atëherë në vazhdim një pyetje. A jeni humbtuar jo? A hajna buk a bojna muhabet? Masi po shuhuni dhe me ke buk a pyhat. Qështu ashtë kjo mesele. Mirë, atëherë pra na shkojna me një lahi, inshallah bidnillah, e pastaj edhe me një ashere. Edhe tek në ashere më duku se dashi veç ka ardhen, ishte hazër. E presmi dashin inshallah. Kur të hinë dashi, a duhet mishkim dritat bëja? A s'ka nevoj mishkim dritat? E ke po, qëta e kanë dollë do bidate të reja, edhe të shtinë dhondrin, një ashkimin dritat, edhe me bon pak ma interesant. Atëre pra, edhe pak i shkimin dritat e vjen dashi. Shkojna me një ilahi të interpretuar prej vllaut ton Ademit, e pastaj ndëgjojna pak Kur'an prej hafizit ton, edhe ju thomi ju boft mirë, inshallah darka të gjithve. Urdhone. Ej, blindi djale, unë gëzova shume, zemra ime, mashal nue, i male fusha, kanë lunë zu, male fusha, kanë lunë zu.
I male fusha kani dun zoom male fusha kani dun zoom ei ban kan prit me pas nit mie e me tir ska I djele hanë re, ze kanë shtri Djele hanë re, ze kanë shtri I djele hanë re, ze kanë shtri Djele hanë re, ze kanë shtri E ta shuni lindjen ta uroje Urit shabir me facet bardhe E të njoshin bota ambar E të njoshin bota ambar Njoshin po të ambar E të njoshin po të ambar I shkon njoni që shtu si Orhani A përvesh marak hoxëllartë shumë E i kish pas mësu derë sa të ketë përmensh Edhe një ditë për ditëve Ha, këtu ashtë Orhani ja Jasë pas ka ikë dhe me këtë Një ditë për ditëve, nisen me shku me një venë haqi, edhe për thot këti i hoqës, a banë thot kër shkojnë ata i katuni haqi, ato nuk njofin ti i hoqë, e unë të banë a hoqë të kalëzoj dërës haqi, e ti banë në shofer, nga, ani për thot s'ka problem, i ndru në shalat, kapuqët, kap kapuqin, ja qiti Orhanit, Orhani kapuqin e tina, ati hoqës, më laferidit, Kor shkuna gjithë janë isi kini dërës të fort Si Orhani që shiko marak Bam bum bam bum bam bum U këna që latë gjëmati kret Kor tha Mas ju sos Aj dërësi Një hangrën buk Njani tha Hoqë tha Ban be tha një pytje Tha bëjrum E parashtoj një pytje Ama i pytje ishkon pak si eron Zditi me donë gjëvap Aj din qka tha Tha kësi pytje të leta Tha mës parashtroni Tha këta edhe shoferi jam Din tha me donë gjëvap Da një transit kini, hape shoferti, kalzo E tha i hoqja e mur atë fjallin, ja dha gjevapin, tha kuku Kisa të fort, tha e paska shoferin, po vet, tha, sa është i fort Edhe e ka përcej, tha situatën, tha, suni mërën vesh Suni mërën vesh Edhe Orhani, ka dhe njerë, shpesher, ku shkojnë ataj, musafir, në Zvicër, a gje Gjethë natën, na kalzo në mua bet Vese nam i kalzo derz atina, aj na kalzo neve derz Ju maftë mirë të gjithve, zot ju shpërbleft يا حامل القرآن قد قصك الرحمن بالفضل والتجان والروح والريحان يا حامل القرآن قد قصك الرحمن بالفضل والتجان والروح والريحان يا دائم التمثيل للذكر والتنزيل بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران يا والخلوات
والروح والريحان يا دائب التمثيل للذكر والتنزيل بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات بك السماوات وتمتشل القرآن يا حامل القرآن يا حامل القرآن يا حامل Falendere shumë, ishte kjo pra dëshira e vllau ton Bedri Likës. Në vazhdim do të aknojna një kongë special për Haji Skenderin, kongën e Gjuj Selmanit. Ejte kole në didi more, prera në hana, Bano monona Altien Haji Kweki O juyon selman morenuk Bano monona O ipode kubor bi Sketo si zona E i pode kum borbi Sketo si zona O Merni vesh mor ju Ka petona Shëmbërkan Zojo një bretit O Sil shojmë kumate Shedhe beti O markimi dhani morej Moja lidzije Ka i përbar ku bor Ka pak një Ka i përbar ku bor Ka pak një Botel bore qaj Ti moj zije Ej mu e pëm thoj Mërë paj Zhujo zelmoni Morë prej i stikami Kjo pra ishte kanjka e Gjuj Selmanit I cili ka bo një trimnit madhe I cili ka nejt karshi malazezve Dhe për ta Mark Milani ka dhonë shumë pare Ka thonë ku shëvranë këtë njeri që ka shumë pare ka Ka thonë tisa dushje pare, ama une istikamin nuk e livriti. Istikam i thoi në rovit, pi venit ku lufton. Edhe s'kan mujtë dhe thot me livritën këtë trim të madhë. E inshallah, Ebu Bekri i vogël bëndë si gjuja, dhe thot,
trim inshallah bidhnillah dhe erun këtë ven edhe këtë vatan. Zoti është përbleft edhe njëherë të gjithve, na i bani halal për mahijat, se ndoshta pak kina bo ajgare me orhanin, ama së në kina bo bashkë taman sa duhet se na i ke në gjatë të shmajt, po inshallah herave tjera për të mirën. Të gjithve i pas bo mirë, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.